Përse shqiptarët janë i vetmi popull në botë që paguajnë akoma dhe sot taksën e Trojës? Gjithçka që ju do të gjeni janë vetë shkrime mesjetare priftërinsh dhe papiruse e lëkura të vjetra të rifshira e të rishkruara disa herë. A e kini vënë re përse gjithë studiuesit anë mbanë kërkojnë Trojën e vërtetë? Sepse të gjithë këta studiues e din që shkrimet antike janë manipuluar. Shumë studiues janë të bindur se Troja e vërtet ndodhet në Shqipëri. Përse? Shkojmë ta shohim. Harta e autorit Vincenzo Coronelli e vitit 1693, Shqipëri, malet e Trojës, bjeshkët e Namuna. Aty shihen qartë dy majat larta, Trojana e Madhe dhe Trojana. Biles kemi akoma dhe sot, qafa e Trojanit. Dhe nuk kemi asnjë shpjegim akademik shqiptar, por këtë e mësojmë nga akademikët serb. Ndaj unë them, o shqiptar, ngrihuni, mësoni, studioni e zbuloni se historia juaj është e gjithë historia europiane. Një pjesë të cilës është marrë e u është veshur qëllimisht të tjerëve, plus pjesa tjetër lihet në errësirë. E këtë vetëm ju mund ta nxirrni në dritë, sepse lufta tashmë ka filluar qysherët e nuk bëhet më veç me armë, por duke mbuluar e manipuluar të vërtetat. Fjala është për armikun më të madh të emërtimeve të lashta dhe vendore shqipe, profesor Jovan Cvijiqin. Jovan Cvijiqi ka qenë shkencëtar serb, themeluesi i shoqatës serbe të gjeografëve, kryetari i Akademisë Mbretërore Serbe dhe rektori i Universitetit të Beogradit. Doktor i nderuar i universiteteve të Sorbonës dhe Pragës, është marrë me gjeografinë shoqërore dhe atë fizike, geomorfologjinë, etnografinë, gjeologjinë, antropologjinë dhe historinë. Është themeluesi i gjeografisë serbe. Nga studiuesi tjetër, serb,
Slobodan Jarqevic, i cili shkruan se Gjviqi ju humbi emrin maleve të Trojës nga pakujdesia dhe se si pas ka shpëtuar emërtimi pishkët e Trojës. Si pas Akademi Serbe, lufta e Trojës është zhvilluar ndërmjet serbëve dhe grekëve në Shkodrën Antike. Pra, për serbët është Shkodra Troja e vërtet. Këto hartat vjetra me emërtesën Malet e Trojës ndodhen gjithandej nëpër Europë dhe vetëm në akademit tona mungojnë. Por mos mendoni keq për akademik tanë. Ata janë munduar tër kohën e tër këto vite të bëjnë sa më shumë fjalë shqipe të huaja. Prandaj kanë qenë çik të zënë me punë patriotike. Studiuesi i kulturës shqiptare dhe veçanërisht i kanunit të lek dukagjinit japonezi profesor Kazuhiko, autori librit Struktura etike e kanunit dhe nën kuptimet e saj kulturore, deklaron. Gjashtë elementet bazë të kanunit janë pesa, nderi, miku, gjaku, buka dhe hakmarja. Gjithashtu hetova mbi konceptet etike të veprave homerike Iliada dhe Odisea. Këto vepra u shkruan rreth 2700 vjet më parë dhe zbulova që 6 elementet e si përpërmendura ndodheshin edhe në to. Pra unë vurare që elementet etike të veprave homerike ishin të njëjta me ato të kanunit shqiptar. Do të përmendim vetëm një detaj këtu për çështje kohë. Gjama e burrave. Gjama e burrave është një rit funeral shumë i lashtë, trashëguar tek shqiptarët brez pas brezi në autenticitetin e tij. Riti ndërmerret për të vajtuar dhe për sjellë në një botë tjetër me nderime dhe homazhe heronjt dhe luftëtarët e mdhenj. Tre heronj madhështorë shqiptar janë rekorduar në epokat ndryshme historike të jenë vajtuar nga shokët e tyre si pas këti zakoni ritual. I pari ishte Patrokli nga Iliada e Homerit në luftën e Trojës, i cili u vajtua nga Akili me gjemën e burave. Pausanias na thot se Aleksandri i Madh u vajtua nga luftëtari Ptolemi, mbreti i Egjiptit, sipas traditës maqedonase, që ishte padyshim gjama e burave e panjohur për grekët. Dhe në mesjet Skënderbeu u vajtua nga miku dhe alati i ti Lek Dukagjini, po në të njëjtë rit funeral si heronjt e mdhenj antik shqiptar. Dhe ky nuk është studiuesi vetëm i huaj i cili vërteton se kanuni shqiptari përcjell brez pas brezi tek e drejta zakonore shqiptare, e derisa është gjetur i shkruar në mesjet, vërteton se këto rregulla kanonore
ka një vjetërsi që i kalon të 3000 vitet e historisë njerëzore, të vërtetuara nga shkrimet më të vjetra që ekzistojnë. Fakte që Troja e vërtet ndodhet në Shkodër na e sjell gjithashtu ndër shumë të tjerë dhe studiuesi serb Milutin Jaçimović me librin e tij Troja e vërtet, i cili është pranuar si libër shkencor me materiale që zorse i hedh dot poshtë. I cili e quan një manipulim gjetjen e Trojës në Turqi nga studiuesi Shliman. Për çështje kohe po ju sjell vetëm dy pika serioze nga faktet që ai paraqet në librin e tij. I pari, Homeri shkruan se Trojën e vërtet e përshkruanin dy lumenjë që bashkoheshin pikërisht përballë saj. Ndërsa në Shkodër ai përshkruan dy lumenjë që bashkohen pikërisht përballë saj. Drini dhe Buna lidhen në një rrjedh të cilat përmenden dhe në Hiliadën e Homerit. Dhe një shpjegim për lumenjt rreth Trojës. Dihet që ngjallat e detit kulëshojnë vezë e bëjnë këtë dhe në Mezde dhe në Bun. Përshkrimi i Homerit dhe për ngjallat e detit në njëri nga lumenjt e Trojës. Pika 2, Dardania e ka daljen në detin Adriatik dhe jo në Egje. Dhe këtu merë kuptim dhe emërtesat e lasht e pjeshkëve të Namuna, e cila është fshirë nga hartat qëllimisht pra malet e Trojës, ose bjeshkët e Trojës. Pra, ja, ky ishte shpjegimi i gjetjes së Javanovićit. Por e vërteta e tij ka ngjyrë serbe dhe titulli i librit është Troja e vërtet është kryeqyteti serb Skadar. Troja e Shlimanit në Turqi është Herreme. E kuptuat? Troja e vërtet ishte kryeqyteti i Serbisë, Shkodra. Serbët e dinë shumë mirë se nuk kanë lidhje fare me këto histori, por prap ata mundohen të fshihin, të fshehin dhe të deformojnë fakte historike. Dhe paguajnë, investojnë lekët e tyre për të na ngritur xhamira kudo, e cila shpejton shumë fshirjen e kujtesës dhe dërgimin e mendjes shqiptare në Arabi. Ndërsa ne, shqiptarët, rrim duar kryq e presim do një donacion të këtyre që të na shkruen historinë serbe në tokat, në Trojën tonë. Dhe më e bukura është se ne vazhdojmë të pagojmë taksën e Trojës akoma. Le të kthehemi në temë tani. Në vitin 1874, arkeologu amator gjerman Heinrich Schliemann i tregoi botës se gjeti rënojat e qytetit antik të Trojës. Kërkimet a i kishte bërë në një kodër që ndodhet në pjesën perëndimore të Turqisë sotme, në afërsi të ngushticës që sot quhet ngushtica e Dardaneleve. Si pas ti, kjo kodër e vogël i përgjigjet më së miri karakteristikave të Trojës antike, që e bënde atë një kështjel të pamposhtur. Le të analizoj me holësi për të parë se si përgjigjet kjo vendodhje të dhënave që jepte Homeri për Trojën.
Po fillojmë nga ngushtica që Homeri e përshkruan të pa mas. Po të shikojmë ngushtica ka një gjerësi që ndryshon nga 1.2 km deri në 8 km. Pra janë largësi që nuk mund të konsiderohen si gjerësi e pa mas. E dyta, nga ana strategjike kampi i Akenjve buzë detit ishte praktikisht i rrethuar nga trojanët dhe aleatët e tyre thrakët. Me një sulm gjatë natës ata mund të digjnin anijet e Akenjve. E treta, po të shikojmë rënojat që mendojnë se janë të kështjellës Ilion. Ato ngrihen mbi kodër, jo shumë të lartë, kur Homeri e përshkruan që fortesa ndodhej mbi një kodër të lartë. Afër nuk kalon ndonjë lum, dhe një që kalon larg duket më shumë si një prua se sa një lum. Homeri përshkruan muret e kështjellës shumë të forta, me gur të mdhenj të lartë dhe të ndërtuara mirë. Po të shikojmë rënojat e asaj që paraqitet si Troja, muret nuk duken të tilla. Troja ishte një zonë shumë e pasur me kullota, pyje e minira bakri, nga prodhohej bronzi dhe armët dhe murojat. E aty kishte dhe minier dhe rezerva ari. Kullotat ushqenin baktin, e nga pyjet merej material truri për ndërtim të shtëpive dhe anijet për lundrim, për ngrohje dhe armë. Po në Hisarlik, mbi të gjitha mungon tribuna e nderit, mali nga majat e cilit Zeusi e hyjnit e tjera vëzhgonin fushën e betejës. Zona ku ndodhen gërmadat e saj që sot pranohet si Troja e dikurshme, nuk i plotëson këto kushte. Për të krijuar një dije se ku mund të jetë vendodhja e vërtet e qytetit antik të Trojës, le të shikojmë më parë se çfarë shkruan Homeri. Në fillim Zeus, grumbulluesi i reve, të errta krijoi Dardanin, kur Ilio e shenjtë nuk ishte themeluar akoma. E Dardani pati një djalë, mbretin Eritonin, që u bë më i pasuri nga mortalet. Eritoni pati një djalë Tro, që u bë mbreti i Trojanve, pra i pari mbreti i Trojanve ishte Tro. Në veri të Shqipërisë është një rreth që quhet Tropoj, dhe një qytet që quhet Tropoj. Tropoj do të thot Tropoli, pra qyteti i Tro. E po të shikojmë vendodhjen e Tropojës, është në shpat mali e pasur me male dhe burime ujë. Tro kishte tre fëmijë të përsosur, Ilo, Asaraki dhe Ganimedi. Djali i tij, Ilio, u zhvendos nga zonat e thella malore në ulësirat pranë detit dhe themeloj qytetin Ilion, që sot quhet Lezhë. Letë shikojmë a e plotëson Lezhë këto kushte që shkruan Homeri në Iliad. Kodra mbi të cilën është ngritur fortesa është e lartë nga maja e saj. Kontrollohet një hapësirë shumë e gjerë.
Në horizont duket deti Adriatik dhe ka një gjatësi prej 800 km e gjerësi prej 150 km që janë për masa të pa masa që me të vërtetë bëjnë të pa masë. Si që përshkruan Homeri, prej fortesës së Lezhës shihet kepi i Rodonit, ku është dhe kalaja e Rodonit e deri Ulqini, porti i Ulqinit. Kështilla e Lezhës edhe sot duket në gjendje të mirë. Po të shikojmë me vëmendje kodra mbi të cilën është ndërtuar kështilla, është e rrethuar nga tre lumenj. Dy që vijnë nga veriu, që janë degëzime të të njëjtit lum, lumi Trin. Dhe Homeri shkruan se Skamandro e Hanto janë i njëjti lum. Nga lindja vjen lumi i tretë që kalon në jug të kështjellës dhe bashkohet me dy të tjerët ku faktikisht duket si përrua, megjithatë shërben si kanal mbrojtës për kështjellën. Pak më në jug kalon lumi Ish. Në lindje të kodrës, mbi të cilën është ngritur kështjella, ngrihet mali i Velës, që të jepë shtypjen si tribuna e nderit për Zeusin dhe hyjnit e tjera. Nga lartësia dhe pozicioni që ka, duket që ka pamje më të gjerë të fushbetejës. Muret janë me gurë të mdhenj dhe mure kemi jo vetëm në kodër, por edhe në fush, që tregon që ka qenë qyteti madh. Lezhë në afërsi ka minierën e Rubikut, që është e pasur me bakër, por ka dhe Zeheari. Lezhë ka afër pyje aq të domosdoshme për drurin si material ndërtimor, për anijet dhe armët, për ngrohje dhe gatim. Pastaj, po të shikojmë hartat e vjetra, kemi në atë zonë Dardanin, Trakin, Epeonia. Trojanët dhe aleatët e Trojanëve. Në Lezhë është varrosur heroi kombëtar Gjergj Kastrioti. Arsyeja që zgjodhi këtë vend mund të shpjegohet vetëm me faktin e mundshëm që Lezhë është Troja e dikurshme. Dhe atje është varrosur Akili dhe Hektori, e shumë heronjtë e Trojës.